Bukuritë natyrore, klimën e shëndetshme dhe bimësinë e pasur me cilat identifikohet Libohova, përveç se mund të njiheni me to duke e vizituar atë, tashmë mund të bëni pjesë tuaj nëpërmjet librit autorit Besnik Ismailati. Në një mini panajir të organizuar nga bashkia në gjimnazin e qytetit, i cili i kishte për qëllim promovimin e bimësisë, produkteve bujësore dhe blektorale vendase, zoti Ismailati, agronom në profesion, promovoi librin e tij të radhës Vlerat shëndetësore të klimës dhe bimësisë së Libohovës. Vetë autori do ta cilësonte këtë libër si një udhëzues në shërbim të shëndetit të gjithë secilit nga ne, pasi aty gjenden një mori bimësh mjekësore që rriten në të gjithë zonën e Libohovës dhe të shoqëruara edhe me këshillat e tij, ato marrin edhe më shumë vlera kuruese për shëndetin ton. Ne kemi të bëjmë me një libër që ka të bëjë me shëndetin e njerëzit. Dhe shëndeti i njerëzit është lidhur me mjedisin, është lidhur me natyrën, është lidhur me bimësinë. Libohova është një vend i tillë që me klimën që ka, me mjedisin që ka dhe me mundësin që ka, i krijon një mundësi shëndetit njeriut që ai të kujdese sa më mirë për shëndetin e vetë. Ky libër është një domosdoshmëri që gjithkusht duhet ta ketë familjen e vetë si një udhëzues në shërbim të shëndetit njeriut. I pranishëm në këtë aktivitet, kryetari i bashkisë zoti Leonard Hide vlersoi punën e bërë nga zoti Ismailati. Do të falenderoj profesor Besnikun, dhe ju uroj suksese. Një thashtë do të falenderoja gjitha ta universitetës dhe kontribus që kanë kontribuar në botimin e këtij libri kosire në librave të tjerë që i kanë pasionuar për vlerat e krajnës tonë. Për prefektin e qarkut të Gjirokastrës, zotin Kote, pasioni dhe njohuritë e shumta që zoti Ismailati ka rreth bimësisë së Libohovës e bën këtë libër me vlera praktike. Unë besnimin e shikoj të integruar si një njeri që vjen nga dituria dhe është krejt normale që në mënyrë organike e i bën promovimet në shkollën e mesme, është një njeri me pasionet më varë. është fatë që Libohova ka njerëz të tillë, është fatë që bashkia e Libohovës mbështet njerëz të tillë, është fatë që ka dhe sponsorizues që botojnë këto libra. Ndërkohë, sipas redaktores zonjës Diana Çapi, në libër janë të gërshetuara bukur njohuritë shkencore dhe ato praktike të zotit Ismailati. Gjatë redaktimit vurare vlerat praktike të këtij libri, sepse aty gërshetohen jo vetëm gjëra shkencore, por të ushqyerit shëndetshëm që është një problem global i sotëm, që njerëzit duhet të kenë informacion të qenësishëm dhe real për gjërat që konsumojnë, të din vlerat e tyre dhe në bazë të metabolizmit t'i përdorin ato. Në mini panajiru prezentuan gjithashtu produkte bujësore dhe blektorale të zonës Libohovës.